Përfaqësuesit e Këshillit të Drejtave të Njeriut në Luginë të Preshevës kanë kërkuar nga komisioneret e Parlamentit Evropian që Serbisë të ndalohet rrugëtimi drejt Bashkimit Evropian, përderisa ajo nuk përmbush standardet e nevojshme për të drejtat themelore të shqiptarëve që jetojnë në Serbi. Belzim Kamberi, kryetari i KDNjës, në takim me anëtarët e komisionit verifikues të Parlamentit Evropian për përmbushjen e standardeve të Serbisë për përfshirjen e saj në Bashkimin Evropian, ka thënë se Serbia po vazhdon të diskriminojë shqiptarët në Preshevë, Bojanovce Medveç, duke u shkelur të drejtat më themelore të njeriut. Këshilli i Evropës, raportues të Këshillit të Evropës mos t'i hapin rrugën Serbisë për integrim në Bashkimin Evropian, përderisa ajo nuk i plotëson kriteret dhe kërkesat për standardet e pakicave dhe drejtave të njerëzit. Kamberi ka ftuar përfaqësuesit institucional dhe ata politik për një reagim dinjitoz, sepse mund të ndodhë që Serbia të përfshihet në BE për shkak të strategjive gjeopolitike edhe pa përmbushjen faktike të drejtave të shqiptarëve. Kjo është një rrezik që për arsye gjeopolitike dhe gjeostrategjike, Brukseli edhe qarqet e ndryshme perëndimore mund të mbyllin sytë dhe për shkak të avancojë Serbia drejt BE-s pa i plotësuar standardet dhe kriteret e drejtave të pakicave. Komisionaret e Parlamentit Evropian në afate të ndryshme kohore qëndrojnë në Luginë në funksion të verifikimit të dinamikës së përmbushjes së standardeve të shtetit serb ndaj pakicës shqiptare.